poprati dhe më tash nga kritikët vlerësohen si 5 filmat më të mirë të vitit, e nëse nuk e keni po, definitivisht është koha që t'i shihni. E ne po I kthehemi kolegjit City, I cili duke u mbështetur në 30 vite përvojë dhe arritje, ka hyrë në një epokë të re. Kolegji City tani është kampusi I Evropës I një universiteti më të mirë britanik, Universitetit të Yorkut. Ky moment kyç në historinë e kolegjit City u shënua zyrtarisht me inaugurimin e kolegjit City. Kampusi universitetit se telefon kur të lexosh tash po vin mesazhe më ndërprej të leximin. Kampusi Universitetit të Yorkut për Evropën që u zhvillua me sukses në nëntor në qendrën e transformimit digital të aftësive digitale. Kolegji City ofron programe bachelor dhe master në Selanik në studime biznesi, shkenca kompjuterike, psikologji, studime angleze. Gjithashtu së bashku me Fakultetin e Ekonomisë dhe Menaxhmentit të Universitetit të Strasburgut ofron një mundësi unike arsimore për drejtuesit e sotëm. Programi European Exclusive MBA në diplomë të dyfisht. Kolegji City ofron të gjithë studentëve dhe menaxherëve nga rajoni mundësinë për të marrë arsim të lartë britanik afër shtëpisë. Pra, ta ndjekim më shumë në klipin në vazhdim të dhënat për Kolegjin City dhe më pastaj shohim edhe reklamat, rikthehemi pas pak në studio. Epokë e re për Kolegjin City. Tani edhe me kampusin e Evropës në një nga universitetet më të mira në Britani, Universitetin e Yorkut. Inaugurimi zyrtuar I zhvilluar në Greqi u hap nga zotri Janis Verberidis, president dhe drejtori Kolegjit City, kampusi e Evropës I Universitetit të Yorkut. Dhe u pasua nga një fjalim I profesorit Charlie Jeffrey, zëvendës kancelar dhe president I Universitetit të Yorkut. Kolegji City ofron programe bachelor dhe master në Selanik në studime biznesi, shkenca kompjuterike, psikologji dhe studime angleze. Me Fakultetin e Ekonomisë dhe Menaxhimit të Universitetit të Strasburgut ofron programin Pan-European Executive MBA me diplomë të dyfisht. Kolegji City, mundësi për të marrë arsim të lartë britanik afër shtëpisë.